E pa mirë. E le pa buk, mirë me, mi lanë të mi u qi motrat. Thash, 4-5.000 veta, rob të e motrat e qesë. 5.000 veta e qesë me stil, rob, se s'në gjënë. Hale çuna, like dhe share, like dhe share. Ke thuj, a je kënaqur, thuj se ke njëri më të famshëm në Shqipëri, thuj burr. Dashnar, çka e ke? Thuj, thuj ja, më tallim karin po kalim kohën. Thuj herë por si Shqipëri, rob, mos e ke me lek për kthimin. Ti japim lek. A mos më keni hedhë ndonjë gjë ashtu sot të modën të më morën mend si tash. Mos më kanë hedhë ndonjë gjë sot. None modëm të fol për qark, çfarë thash vetë se di çka jam të thonë. Kale çuna, like dhe share, share like, share like. Të dhjefsha në gojë, qifsha motrën rënor, ta qi nerën e familjes, t'i hypi motrës me karp në gojë. T'i shkërdhe rob, t'i vras këtë njerëz e shtëpisë, ta qi pidhin e motrës, t'i shkërdhefsha rob të motrës. Ta qifsha më të bukën fis. Ta pordhëne fisën o pjell motrë, të lish ta të zanë të të pamësyn. Ale si ja u marrin gojë pidhin e motrës ju qifsha rob. Rob qima. Përshëndetje çik çuna në Poloni. Poloni? Po. Se ka shqiptar? Po. Në shqiptar punon. Qa dhurë, qa punon? Ndërtim. Respekti për çunën që jetoni në Poloni Shqipe. E Shqipërisë jeni në Poloni, ju rrit Zoti. Edhe sukses ju bof Zoti rris gjithë të mirë të mirë. E mos ju haj e kari, a kupton, mani e kari që ashtu me dorë. Shqipëri sa ma shumë polake, poloneze, qini, a qini në qini? Jo, polake. A qini pidha shumë? Për rop. A që që polake, a? Gjithë e kemi të do fundjavë. Mere. Jo, që du më t'jo e largë shumë. Si larg 3 orësh nga Google, a? Rop. Google, Chat, No, ju për këthim thuj. Chat GPT. Mua, chat GPT, me speak, you translate. O ta fut shakarin pjell. Ma ka pas bo Chat të kush. GPT. Je, chat GPT thuj, ma e ta përkthy thuj. E stas, Stas Hale, hale se u qiva rob, kalamaja. Hale se u qiva motat. Ja se u qiva mama. Pidha robsha. Ja se u qiva rob. Pidha motra, jeni pushim sot, jeni në shkollë, se jeni sot. U qiva racën pidh, ju vras motat e vogla. That's crazy. 3100. Ma përkther, ma shatë, ma përkthyr. rob. Shive, a? a? shumë e zë ajo dhe ja Po, qa pidh robshe. Qa pidh robshe je qifsha e rob. Të ndërshaj ta, kupton. Po ta shaj me stil. O qifsha e rob pidh. O. O sa ma ka hëngër kishin, kap ma të ve dorën të kare. Stop it. Oh. O sa ma ka hëngër kishin rob të motra. Bje me dorë live. A, ma puthi tani. Anë krapilli. Që si puna jeme, po don, më për të marrë me të mira. Zapata. Respekte për Zapatën. E, kur ta bë zoti rris ta bën në shpirt në motë, kur vinë të mira të vinë këtë dinja. Ha çave bythë me çaj GPT-n, çave karin këta. Ve dorën të karit. Se të punë bash. E, po si ja modën në motë. Një javë ke pa shi pjedha. Rob të modën kisha shi vetën teme, po një javë pa shi. Kisha, kisha shtri karin, ja kisha fut vetës te. Mos e shi mos rrit javë pa shi, jo plak në 2026 në rrë. I dorushëm je në motë, ose di. Kisha shi dhe kisha plaskita një në mëce pallatit. Apo jo, shpi. Ose kisha nxirr karin e kisha qu, kisha thonë, e kam karin e madhe në i gjonë, kisha bëni putolli. Të rritë zoti, Trego fytyrën, thot. Fytyrën kësaj gozës. Na trego. A, po thash për 5000 vetë tregoj. Okay, it's very curry. No, people. Okay, sharap. Si sharap. Sharap. Si sharap. Sharap. Rop më di shifra. Sharap. E së komplimento. Shajti me rop pjell motra. Rop të modëm t'ja shit karin anë modë se është. Shakari. Shia rop pjell sa. Have curry. Hajde vej pak dorën të kari. No. A, kisha pjell. Sa që është. Qërën pak me stila që. O, rop të modë Armando. Robtë e madh ma ka marrë hotelin Armando, ma ka bo dhuratë. Respekte për gjithë pozitivat, ju rritë Zoti ma. Edhe negativa që shifsha familjen. Ti se ke bu emrin e klepës, ta shifsha motrën bir pjedhit. Ti shifsha këtë kalama që i kenë fest. Ta rej motrën më kërë të shirë, të vras këtë familjen, o kar. Ti vras që ke për zemër. Mirela.